12. Atëherë ky vend ku tani shtrihet mbyt pazari është quajt qyteti i ulët ose i poshtëm. Qysh atëherë kanë filluar të organizohen panajire të ndryshme. Panajiret organizoheshin vetëm një herë në vit. Dhe aty shiteshin malla të lloj-llojshme të asaj kohe. Pastaj filluan panajiret të shpeshtohen dhe të organizohen ndoshta dy herë në vit. Dhe me ardhjen e Osmanlinjeve, atër afër qarshis u organizua edhe tregu. Tregu mori emrin Bit Pazar. Nëse ndahet kjo emër bit në nënkupton mor kurse pazar treg. Mirë po, nëse e marrim kuptimin e kësaj fjale, atër do thotë aty ku tubohen njerëzit dhe aty ku shiten mallra të lloj-llojshëm. Andaj, Bit Pazari atër ishte i organizuar që aty të shiten pemë dhe perime. Aty të shiten gjithë ato produkte bujqësore, por pastaj filluan të shiten edhe punë të dorës, punë artizanale, që një periudhë të gjatë kohore mbajti edhe atë rejting që në Bit Pazar çdo kush mund të gjejë edhe artikuj ushqimor, por edhe për veshmbathje, po gjithsesi, gjithë ajo që nuk shitej në qarshi, ishte në Bit Pazar. Pastaj organizimi me banaqe dhe një pjesë bukur e madhe, edhe bugjve, blektorve, por edhe njerëzve tregtar të vegjël të qytetit, organizonin shitje të mallrave të ndryshme dhe kështu fitonin bukën e gojës. Është një bukë me shtatë kore, me që dimrit në këto banaqe është shumë ftohtë, kurse verës është shumë nxehtë. Mirë po, ata që s'kan ka t'ja mbajnë, atër Bit Pazarin e kanë zgjidhje të veçme. Bit Pazari sot e kësaj dite tërhjek shumë njerëz nga gjithë qyteti, po edhe nga rajoni, me që është i furnizuar çdo herë shumë mirë me artikuj të freskët, por në Bit Pazar, në afërsi të ti, mund të gjenden edhe gjithë artikuj tjerë që janë të nevojshëm për një familje. Bit Pazarin në këtë kulm të dimrit e gjejmë me ngrica dhe ftoht, por ende janë ato bisedat të ngrohta që janë bërë në Bit Pazar. Në Bit Pazar janë takuar më herët miqt. Në Bit Pazar kanë ndodhë edhe betimet ndryshme. Në Bit Pazar janë bërë huazime, është këthy borgji. Në Bit Pazar takimet janë të realizuara, ndonë se atëherë nuk kanë egzistuar celular. Por, është respektuar besa dhe fjale e dhënë. Në Bit Pazar kanë ndodhë edhe fejesat ndryshme. Në Bit Pazar, ndoshta, sot mund të duket se është shumë dinamik, por atëherë Bit Pazari ka pasat gjallërinë me cilën edhe i kanë gja emri të cilin Turqit ja kanë lënë, ose Osmanlit ja kanë lënë atëherë Bit Pazar. Tregu edhe sot, si që shohim nga kjo pesë e lartë, është imbuluar në disa variante, por prapë se prapë nuk ofron kushte dhe mundësi që tregtarët tani më, ose gjithë ato bujqë që sjellin artikujt e tyre të shesin, të kenë kushte pak më të mira. Fillimisht do të nisemi nga tregu i grave të dheja, ose tregu i grave, pazari i grave. Është kjo një parcel, një pjesë e tregut, ku qëmoti është organizuar ashtu që gratë të cilat kanë ngelë të veja, të mund të organizon jetën e tyre, do të të mund të nxjerrin denarin, ose të mund të mos jenë barë, as e shoqërisë e as e familjes. Andaj, një pjesë bukur të madhe të këtij tregut, tash do e vizitojmë me kamerë, dhe do t'ju ndoshta gjejmë ato vendet në të cilët shpesher keni dasht, të gjeni atë që mundet të gjendet vetëm këtu. Thank you.
Diku në këtë treg kanë punuar shumë qefre grave të veje të cilët kanë mirëmbajt familje. Ka qenë një formë e organizimit shoqëror që ka mund të mos i le pa asnjë të ardhur ata të cilët kanë ngelë vejane. Në këtë treg, atër ka mund të gjej njerëju ndoshta prej Gjilpërës deri në lokomotivë ashtu si që është një thënje, ose edhe sot e kësaj dite. Në këtë treg, më tepër merë pjesë tekstili, por gjithashtu edhe gjësendet tjera të cilët janë të nevojshme, sidomos për pajen e nusërisë, por edhe për ditëshmërinë. Mund të ketë edhe orendi për në shtëpi. Por, krye këput në këtë treg, sot shohim se ka mallra të lloj-llojshme të ardhura nga gjitha kontinentet. Mund të flasim për një modernizim ndoshta të këtij tregut që më parë ka qenë vetëm në formë të banaqeve. Do thotë banaqe të organizuara në kushte jashtëzakonisht të vështira, por dimër verë. Në këtë treg ke mund të gjesh atë që s'ke mund të gjesh ndoshta anë kënd qytetit. Sot e kësaj dite, gjitha ato blerës dhe shitës në këtë treg organizohen në atë formë që sa do këdo kushtet tjenë pak më të mira. Tregu tash është më imbuluar dhe prapë se prapë më ndafshi ose edhe pjesë tjera të pëlhurës që janë ndoshta të klasit të lartë mund t'i gjesh prapë në këtë treg që sot e kësaj dite mban emrin pazari i grave ose tregu i grave. Është kjo pjesa prej hyrjes anës e lindjes në pazarin e grave. Gjithashtu, shohim se ka tash vetëm formacion tjetër të dyqaneve të cilët sa do këdo mund të duken mbase nga jo që ka qenë në banaqet, tash këto mund të duken dyqane të cilët janë mbase edhe moderne. Është formë ku prezentimi i modeleve të ndryshme, të veshmbathjes bëhet jashtë dhe shumice e atyre blerësve që duhet të vinë. Sigurisht se kanë mundësi të mund të zgjedhin që në fillim të hyrjes të tregut dhe pastaj të mund edhe të bëjnë krahasime së bashku me tjerët modele. Tregu është me të vërtetë shumë i begat me gjithat masë të tekstilit dhe të metrazhës ashtu siç e thon shitësit dhe blerësit dhe shitësit mund këtu të gjejnë gjuhë të përbashkët duke bërë edhe pazar. Do thotë çmimi nuk është fiks, por mund të kontraktojnë një çmim i cili do jetë i mirë si për blerësin ashtu edhe për shitësin. Bitpazari dikur i përbër më tepër nga buqë dhe blektor. Pak tregtar
të cilët blenin mallin në tregun me shumic për të nxjerrë një fitim sa për të mbajtur familjen. Ishte në shumët edhe hamalët që disa shërbenin me karroca e disa me forcën e tyre. Aty gjenin punë edhe kantargjint që me kantarët e tyre peshonin mallrat gjatë shitblerjes me shumic. Aty ku ka shumë njerëz ka dhe shumë vese, kishte mashtrues dhe hajdut, por në numër të vogël. Në mëngjes gjatë marrjes së peshorës bëhej bashkëdarimi i saj për matje të sakt. Sot disa të shesin 7-800 gram të mallit për një kile, kinse me çmim më të ulët. Por edhe sot e kësaj dite, shumica e shkupianëve, pavarësisht etnitetit ose fesë, e frekuentojnë bitpazarin aty ku ka mallra për të gjithë shtresat shoqërore. Mbasë çmimi mund të kontraktohet dhe ujdia të jetë e voliqme si për blerësin, ashtu edhe për shitësin. Është kjo njëra nga rrugicët pranë rrugës kryesore, rrugës së teatrit, që të shpije në bitpazar. Është hyrja e parë ndoshta në anën e majtë të rrugës, për të hyrë në bitpazar ku s'pari na presin gjithë ato begati që ky treg i gjelbërt i posedon si dimrit, ashtu edhe verës. Tym brenda të shofim çka ka. Thank you.
tonë se jemi në kulmin e dimrit. Bitpazari është i furnizuar si gjithmonë. Gjendemi aty ku janë bilmetet. Të mund të gjesh djath, mund të gjesh gjiz, kost, gjithashtu edhe format të ndryshme të turshive që bëhen me këto bilmet. Sidomos janë tash ndoshta në mod speca në kajmak. Një pjesë bukur e madhe e tyre gjendën në këtë periudhë të vitit. Nuk ka njëri që s'ka provuar ndonjëherë bilmete dhe turshi nga ky vend. Bitpazari i furnizuar si gjithmonë maksimalisht ofron përshien e çdo kujt. Si bylmete, ashtu edhe prezentimin e pemve dhe perime. Për ata që vinë nga Çajri, në drejtim të Bitpazarit, kjo është hyrja e parë, është njëra nga 13 hyrje daljet e Bitpazarit. Është hyrja e cilja në ën të djathë me njerë të ofron një organizim të shkëlqyër të gjithatë e produkteve, pemve, sidomos, po edhe perimeve. Është një shtand i organizuar mirë, është një formë e prezentimit ashtu si që ndoshta do duhet të duket në të ardhmen Bitpazarit. Në Bitpazar, si zakonisht mund të gjenden gjëra të freskëta edhe në pikë të dimrit. Bitpazari ofron atë mundësi që çdo kush që ka xhepin pak më të thellë mund ndoshta të shijoj ananasin, mund të shijoj edhe agrumet tjera të cilët në këtë stin të dimrit duket janë edhe më tërheqëse. Është kjo një formë e prezentimit të shkëlqyer të Bitpazarit. Bitpazari dikur ishte me banaqe, kurse tash shohim se kanë filluar ndërtimet dhe shpresojmë që një ditë ta shohim Bitpazarin një treg i cili do t'ju ngjajë tregun botror. Lëshmëria e mallrave në Bitpazar, ose në aneksin që është në pjesën jugore të Bitpazarit, është me vërtet mahnitëse. Këtu mund të gjendën artikuj të cilët nga parfumeria, zbukurimet, makiajët, e kështu me radhë, e deri te ndoshta ngjyrat
krehrit dhe gjithë ato mjetet të cilat janë të nevojshme për një familje dhe një shtëpi. Shohim se kjo pjesë tani është ndoshta e mbuluar më tepër me marra të cilat janë të importuara dhe pak mund të vërejmë marra të cilat janë të punuara në dorë sikur dikur që ishin të njohura për këtë treg. Dita puna e mbarë, sa spanaqje? 50. Ai një kile më bën, një kile. Për ku është ki spanaq? Nësë një saraj, të shizë. Mundët i mirës. Qo, më së tre? Faleminderit. Mallrat që ofrohen në bitpazar ose jashtë kufijve të tima, pa në kuadrë të bitpazarit, janë të lloj-llojshme. Këtu mund të vërejmë edhe barna mjekuese, ose çaje të ndryshëm të cilët në këtë stin të dimrit me vërtet janë mëse të nevojshëm. Kemi edhe specë tharë, kemi hudra, po të gjitha këto shiten në kushte me vërtet jo të voliqme dhe jo të përshtatshme për këtë lloj artikuli. Ne do të vizitojmë edhe pjesë tjera të bitpazarit, por shohim se këtu pas një mundësi që edhe blerësi edhe shqitësi të ketë sa do kudo në base një rend dhe të mund të ofroj mallin e ti në kushte më të mirë. Tregu i ri, ku më tepër shiten pajisje elektronike, të drurit dhe këpuc, tani më është me kushte pak më të mira. Një pjesë e dyqaneve ofrojnë pajisje elektrike dhe për sanitari, kurse një pjesë e banaqeve janë me pajisje shkollore. Nga jeni? Na jemi prif fshati Sallare. Fshati Sallare? Po. Ka qenë i njohur për drugdhendje, për përpunimin e drugit. Po, e vërtet është. Sa kohë jeni në treg? Po, në treg kom uni personalisht mbi 30 vjetë mund të kemë. Brenda aty në 30 vjetë. Po? Keni përjetu edhe gzime, edhe hidrime, edhe probleme, edhe të ftohtit, nxehtit, dimër e verë. A mund të jetohet nga një banak? A mund të mirëmbahet një familje? Jo, shti, jo, shti do shti. Shti, për momentin është shumë shti. Nuk mundet. Por të shi zodi se to një myti, njeri mundohet të ama e ka shti.
Për fare e një marë me përpunim të drurit, tash? Tash, ja. Zdo gjo e mirin të gatshme. Gatshme, në kilogari, s'ka dhe kush i punon më këtë. Hajtë përmendin dhe një gjarje që ju ka ndodhë në trek, prenda 30 viteve, sigurisht ka pas, dhe një ftoft i madhë, dhe një temperaturë në zetë. Po, po, edhe në zetë edhe ftoft të tajon. Si e kaloni atë, se janë kushtet vështira, të randa? Të randa, pa dush mu pajtu me qatë. Pa tjetë, lupën të... E din që që ajo është edhe skije të tjetë rrugë doli. Do t'ja lini pasarësit, smive ose jo? Jo, jo, lutëm zotit, jo. Jo, së është fështirë, së më jetonë, së më vjetonë. O shëronë, fështirë është. Me jetu me këtë, kështu me tezë, me pazorë, edhe si e thonë një farë përpëllore edhe dushmonin më se poshë. Kështu, qa. Falënderit. Në vit pazar kanë qenë ndinjohura shkallët në të cilët gjendemi tash. Shumica e njerëzve të cilët kanë ardhur nga rrethi i Shkupit. Është dashur të lëm takim dikun dhe takimin që e kanë dhënë të shkallët. Këtu janë zhvilluar biseda shumë të ngrohta miqësore, midis shumicës së atyre që janë takuar ndoshta ndonjëherë edhe për sfarë herë dhe këtu e kanë bërë njoftimin. Tu kanë lënë takimin nëse kanë pas të këmbejnë madhra ose nëse kanë pas të japin hua ose ta kthejnë borxhin. Këtu gjithashtu janë bërë dhe miqësit të tila, ku janë dhënë edhe fjalë për fejesa. Ka qenë kjo pjesë, ndoshta pjesa më e frekventuar ditëve të premte dhe ditëve të marta, atëherë kur tregu ka qenë më i gjallë dhe më aktiv, të martëve dhe të premteve. Si zakonisht, kanë ardhë të gjithë ato që kanë pas të shesin mallra dhe të blenë mallra në bitë bazar. Andaj, ai kallabollët, ajo zhurmë, e gumëzhitje e gjithë atyre njerëzve që kanë frekventuar mbi pazarin, ka qenë ndoshta aq e këndshme, sa që sot e kësaj dite shumicës prej të moshuarve u mungon. Të vlen thënia se atë që nuk mund të gjesh në asnjë shitore të qytetit ose në asnjë vendbanim të Maqedonisë, do e gjesh në bitë pazar, mase edhe me çmim të arsyeshëm.